E vetëm gjë që mund të them dhe di me siguri të plotë edhe si komisioner dhe si qytetar është që udhëzit politik kanë shumë në dorë në këtë situatë. Sa më të qetë të shfaqen ata përpara kamerave, aq më mirë kontribuojnë tek mbështetësit e tyre. Nuk e di se ndoshta mund mos kem as pozitën institucionale për ta adresuar këtë çfarë do të them, por është shumë e rëndësishme që ata të kenë vetë përmbajtje. Unë e kuptoj shumë mirë, njëri është president, tjetri është kryeminist, tjetri është lider i opozitës, po jam i sigurt se cili prej tyre ka kaq karatin e leadershipit që të kuptojnë që sidomos sa më afër ditës së zgjedhjeve, aq më qetë ata do duhet të shfaqin retorikën e tyre politike. Në fund fundit të gjithë dëmtohemi nëse procesi zgjedhor zhvillohet në tension. Në datën 25.